Pjesëtarë të policisë të Tetovës sot në orët e para të mëngjesit kanë arrestuar 36-vjeçarin BN nga fshati Xhegran për shkak të vuajtjes së dënimit 3 vite 6 muaj për punim të paligjshëm, mbajtje dhe tregti me armën si dhe substanca spërkatëse. Pas arrestimit dhe mbajtjes së shkurtër të realizuar me urdhër të gjykatës, personi BN është dërguar në burgun e Drizovës. 47-vjeçari me iniciale AT nga Tetova mbrëm ka denoncuar vjedhje të një çante për femra, e cila një ditë më parë ka ndodhur në shtëpinë e tyre. Sipas policisë, persona të panjohur përmes derës së pambyllur kanë hyrë në shtëpi, kur familjarët kanë qenë në katin e lartë, përderisa në katin përdes ka qenë lënë çanta ku ka patur 21.000 denar, rreth 1.000 euro flori të ndryshëm, 8 kartela bankare dhe 2 palçelsa për shtëpi. Pasi kanë kryer vjedhjen, ata janë larguar në drejtim të panjohur, ndërsa dëmi është për llogaritur rreth 120.000 denar. Në vijën e bardhë për këmbësor në rrugën Braqa Miladinovci në afërsi të rreth rrotullimit në bulevardin Vidoja Smilevski Bato në Tetovë. Dje rreth orës 17:30 minuta veturë tipit Golf pa targa, e drejtuar nga personi i panjohur, ka aksidentuar këmbësorët AD 22 vjeçar nga Xhepçishti dhe BT 22 vjeçar nga fshati Gajre dhe menjëherë ka lëshuar vendin e ngjarjes. Këmbësorët e lënduar janë dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës për marrjen e ndihmës së parë. Është kryer hetim dhe punohet në gjetjen e vozicit që është larguar nga vendi i ngjarjes.